што, например, ајварот останува со 5%, лутеницата со 10%. Или корнишоните 5%, цвекло 10%. Каде е луксусот во феферонките за лутеницата да биде со повисока стапка? Не знам. Како не знам? Не знам. Kjo ishte përgjigja pa përgjigje zëvendës kryeministrit për çështje ekonomike Fatmir Bytyçi, kur u pyet sepse i vari djegës ka rritje të TVSH-s nga 5 në 10%. Me që zëvendës kryeministri nuk e dinte, televizioni 21 doli në teren për të pyetur qytetarët se çfar konsiderojnë produkte luksoze dhe çfar të nevojshme. Po ne mendojmë se produkte luksoze janë si për shembull çipsat, çokoladat. Ato Qera të janë të nevojshme së përshimë. Që bilmeti këto djathi, kashkavalli ose lutenica janë? Ato nuk mendoj që janë luksoze, sa të janë të nevojshme për sicilin qytetar, do me thonë ndash me njës, ndash me drejk, ndash... Po nuk e di që ka të ndodhë me këto. Asimi për luksoz, s'kina budget për luksoz. Djathi, a duke që është? Më jove që i kësat. Qa luksoz i djathi, mili a luksoz, buka a luksoz, pazari a luksoz. Edhe që, s'ka lidhe që. Sa më ndoni që duhet jetë për shumë qmimet e djatit, ka shkavallit? Ola, se di sa duhet më kanë, 300 dinar së kërqenë, 250-300 së kërqenë kanë, po. Ka shkavallit sa ke 700 dinar, ona e normalet. Na e rogën e kemi, penzija të kemi ka 150-200 euro, s'kemi më shumë. E me 200 euro në të vinit ndrojnë, atë është ka 80% e për 79%. Deputet, ka qeveria se. Po e përte, po i kanë hipëm, sa i përre s'ka. Përre si kanë vijo. A me ndëni që djati edhe kashkavalli janë nevojshme për qytetarët, sepse i kanë i pëshmimet, i kanë bo ushime luksoze? Po nalta, nalta. Nalta shumë. Sa me ndëni që duhet tjetë djati a përsisht? Po vëllaj, këto zdië se shkavojnë. Sa të morë vesh të vejtë këtu. Në ti hipin, sa punin. Hem për ne, ka hem për ato. A me ndoni që djati është luksos apo i nevojshëm? A me ndoni që duhet me... Po që ka të bëjna? A kina ka sajtë? Që ka të du në punoj? Që ka të du në punoj në shtetë? A na pajtë kush neve? Jo. Zëvendës Kryeministri Bytyçi theksoj se qytetarët kanë reaguar për dhjetra produkte nga 2000 grupe produktesh që përfshien në vendim.